Ditë më parë, qeveria e Kosovës vendosi masat e reja anti-Covid. Si rol më parë, disa nga këto masa po respektohen edhe në Mitrovicën e Veriut. Ndonë se shumë qytetarë shëtisnin pa maska, bizneset e gastronomisë me gjithat ishin të mbyllura përveç shërbimit merë me vete. Se masat po respektohen në këtë pjesë e thonë edhe nga komuna e Mitrovicës e Veriut. Për dallim prej herave tjera kësaj radhe, sot isha në veri të qytetit, do të thotë isha në qendër të qytetit dhe poshtë që po respektohen masat e vëra nga institucionet e Republikës së Kosovës, gjithsesi nga Ministria e Shëndetësisë. Do me thonë, janë të respektu sikur në çdo cep të Kosovës. Ne i kemi pyetur disa qytetarë se sa po respektohen masat në këtë pjesë, por ata kanë hezituar të flasin për shkak se masat janë vendosur nga qeveria e Kosovës. Por shqiptarët të cilët banojnë në pjesën veriore thonë se vendosja e masave i ka dëmtuar bizneset e tyre. Po masat janë të respektu, të nëndë këtë me këto kafeterite të nëmë shërë, si kur një njëjtë. A e ka dëmtuar? Po po, se s'po ka qarkullim as njerëz, as kështu as. Njerë për të shkuat është. Sa gjatë nuk e di. A ndikoj negativisht? Po negativisht, a që mishë nuk ndikojnë edhe është. Ti po ne sopë kam po një klient me hy për shemëll në taksi, që është me... Ku me dhe me, a i vjen me familje, mi thonë në rreti gruese se borët, rreti këtu thmija, a ne këne qishë me punua. Ndryshe, shtrëngimi i masave nga qeveria e Kosovës erdhi si shkasi rritjes së numrit të rasteve me COVID-19 ditëve të fundit.